Biblioteka publike e qytetit në bashkëpunim me shtëpinë botuese Jozef, shkollën e mesme Nejm Flashri dhe librarinë Redon kanë organizuar përurimin e librit Kumti i Detit të autores Fiona Borri. Shkrimtar intelektual dashamirës të librit ka vlerësuar këtë botim të ri të gjimnazistes dursake. Takimi është moderuar nga bibliografia të Uta Dhima, e cila ka falendëruar organizatorët dhe pjesëmarrësit, duke i krijuar hapësirën e dur për të ndarë përshtypjet e tyre rreth këtij romani. Shkrimtarja më e dursake, Fiona Borri, është njëkohësisht nxënëse e shkollës së mesme të përgjithshme Nejm Flashri. Ajo tregon se ka zgjedhur artin e fjalës për të përshkruar ndjesitë e saj dhe për të përcjellë mesazhet te bashkëmoshatarët dhe jo vetëm, duke besuar fort te realizimi i ëndrave. Ndjem sikur gjithçka që unë vërtet doja është bërë në një farë forme realitet, sepse që kur ke një qëllim të madh dhe e përmbush atë deri diku, sigurisht e ndjesh shumë krenar për veten tënde. Ku ti shkruaj sot falënderimet? Falënderimet i shkruaj gjithë atyre që më kanë ndihmuar jo vetëm që unë të botoj këtë librin, por që më mbështesin shumë, përfshirë këtu familjen time, përfshirë këtu Zyshërenën, që është një mbështetje shumë e madhe për mua dhe të gjithë njerëzve që vërtet e dinë dhe besojnë te Fiona, tek letërsia e Fionës. Cili është mesazhi që do të përcjell Fiona nëpërmjet rreshtave të këtij libri? Që ti besojmë ekzistencës tonë, të besojmë tek forca jonë, të luftojmë fort për të arritur atë që ne duam, sepse aty ku ka punë ka gjithmonë një shpërblim. A është e vështirë sot të zgjedhësh të jesh një artiste? Është shumë e vështirë që të zgjedhësh të jesh një artiste, ama është një revolucion i brendshëm. Në momentin që ti do vërtet arrish diçka e arrin atë, vetëm nëse me shumë punë dhe me shumë synime në vetvete, që do thotë është e gjitha një qëllim. Dhe ky qëllim përmbushet gjithmonë nga ajo thënia që unë, nga ajo moto që unë i kam vetes, që pena ime nuk do të thyhet, por kufit pa. Fiona Borri është edhe një nga fituesit e konkursit letrar artistik Pena Rinore, që u organizua nga Biblioteka e Durrësit së bashku me 14 shkollat e mesme publike dhe jo publike të qytetit.